Gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë janë kryer 501 testime për të dyshuarit e prekur me COVID-19, ndërsa 119 persona kanë rezultuar pozitiv, ndërkohë që 2 të tjerë kanë dëruar jetë. Aktualisht në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroçi po trajtohen 117 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 16 janë në terapi intensive, 5 prej të cilëve janë të intubuar. Përshëndetje. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës së 24 orëve të fundit të COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 501 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 119 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: 54 raste në Tiranë, 10 raste në Kamës, 7 raste në Elbasan dhe Kukës, 6 raste në Korçë, nga 5 raste në Durrës dhe Shkodër, nga 4 raste në Fier dhe Kavaj, 3 raste në Lezhë Mirdit, nga 2 raste në Mat Kurbin, Rogozhin, 1 rast në Has, Maliq, Sarand, Shijak, Vlorë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 22 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 3816 që nga fillimi i epidemisë. Mjekët e familjes në të gjithë vendin po vijojnë të monitorojnë çdo ditë personat aktiv me COVID-19 që janë të izoluar në banesë. Nëse kërkoni të lidheni me mjekun tuaj të familjes, kontaktoni nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 40 40. I kujtojmë çdo qytetari të konfirmuar pozitiv ose që është në pritje të përgjigjes së tamponit të respektojë detyrimin e vetë karantinimit për të mos u bërë rrezik për përhapjen e infeksionit. Aktualisht në 2 spitalet Covid, në atë infektiv dhe Shefqet Ndroçi, po trajtohen 117 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 16 janë në terapi intensive, 5 prej tyre janë të intubuar. Ju informojmë se në 2 spitalet Covid po vijojnë gjithashtu të trajtohen dhe 12 pacientë, të cilët kanë rezultuar pozitiv më parë me COVID-19, aktualisht janë të negativizuar, por vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroçi, përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, vijon të ketë rritje të numrit të pacientëve të dyshuar të prekur me COVID-19, të cilët po trajtohen sipas protokolleve përkatëse. Pavarësisht përpjekjes së mjekëve, fatkeqësisht në 2 spitalet Covid nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen një 60 vjeçar nga Durrësi me sëmundje bashkëshoqëruese dhe një 87 vjeçare nga Korça. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Nisur nga situata në të cilën ndodhemi, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel edhe një herë qytetarëve të rrisin vigjilencën dhe të respektojnë masat e vendosura për frenimin e përhapjes së virusit. Lani shpesh duart dhe mos prekni fytyrën. Ruani distancën dhe në ambientet publike. Vendosni detyrimisht maskën në çdo ambient të mbyllur dhe aty ku nuk është e mundur që të ruhet distanca. Vendosni maskë apo barrierë mbrojtëse dhe në ambientet e hapura. Shmangni grumbullimet masive, ceremoni të çdo lloji, pasi janë burim i përhapjes së infeksionit. Bashkëpunimi juaj është jetik për të frenuar përhapjen e virusit. Nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 dhe keni shenja, atëherë ju lutem kontaktoni me numrin e urgjencës kombëtare 127.